Shqiptarja konkuron në The Voice Australia, Rita Ora I flet shqip, Zemër si je? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Bijojnë sukseset e shqiptarve në përboll. Sihana Hajnika është shqiptarja nga Kosova që performoi këtë herë në audicionin e The Voice Australia. 16-vjeçarja garoi me këngën Nothing Breaks Like a Heart të Miley Cyrus. Ajo tërhoqi vëmendjen e të gjithë publikut, I cili e duar trokiti pa fund. Mirë po, kur bëhet fjalë për Jurin, ajo që e shtypi butonin kalues ishte pikërisht këngëtarja shqiptare me famë ndërkombëtare, Rita Ora. Madje, në momentin që Rita mësohen se Sihana ishte me origjinë nga Kosova, reagon në mënyrë epike. Ajo e përshëndeti në gjuhën shqipe, duke I thënë, "Zemër si je?" Më pas u shpreh shumë e lumtur që Sihana ishte pjesë e grupit të saj tashmë.